Të gjithë ata që dëshirojnë të bëhen pjesë e policisë nga sot mund të aplikojnë. Policia ka hapur konkurs për pranimin e zyrtarëve të rinj policor. Aplikimi i cili do të bëhet online do të jetë i hapur deri me 16 nëntor. Por pak ditë më parë u hap konkursi edhe për rekrutimin e 840 ushtarëve të rinj në forcën e sigurisë së Kosovës. Sipas shefit të komunikimit strategjik në Ministrinë e Mbrojtjes Saferi Sufit, ky konkurs u hap për të përmbushur nevojat e përcaktuara në planin gjithëpërfshirës për këtë periudhë kohore për ngritjen e kapaciteteve njerëzore në FSK. Ky konkurs që është shpallë tash është në përputhje me dinamikën që është planifikuar për ngritjen e kapaciteteve njerëzore në kuadër forcës së sigurisë së Kosovës. Për ta lehtësuar Ministrinë e Mbrojtjes për të marrë një vendim të tillë, është për shkak se kemi një rritje buxhetore për vitin 2022 e cila na bën të ndihemi komod. Përkundër këtyre arsyeve të dyja këto konkurse u hapën në kohën kur në vend janë duke u mbajtur zgjedhjet lokale. Njohësit e sigurisë thonë se kryeministri Kurti nuk duhet në asnjë mënyrë të shfrytëzoj këto dy institucione për politikë. Duhet mendoj se do të ketë implikime politike në këtë fazë kur përndodhë rekrutimi, por për shafë të nevojshme që FSK-ja do të plasohet me kuadra në një fazë apo një kohë optimale. Ndërkaq, Drizan Shala thot se nëse konkurset u shfrytzuan nga kryeministri për fushat, do të ishte shumë e papranueshme pasi që këto dy institucione vërtet ka nevoj për modernizim. Presojmë që qeveria e zotit Kurti nuk i ka përdorur mekanizmin e FSK-s dhe policisë së Kosovës për motivet e tij politike, për të përfituar ndonjë pojem politik në nivelin lokal, po më shumë e ka bërë këtë në kohën ku policia dhe FSK-ja është të domosdoshme të rimodernizohet. Zgjedhjet për balotash mbahen me 14 nëntor.